Skema e re e ndihmës ekonomike për shkon drejt fazës përfundimtare të saj. Drejtoresha e shërbimit social shtetëror në Shkodër Valbona Tula thot se po zhvillohen trajnime të administratorëve të bashkive të qarkut Shkodër në lidhje me paqartësitë e implementimit të skemës së re. Sipas Tulës, trajnimet konsistojnë në dy çështje të rëndësishme. Statuset draft që administratorët kanë ruajtur mbas aplikimit të gjithë qytetarëve duhet përfundimisht që ato t'i kalojnë në mënyrë që t'i aktivizojnë duke t'i konfirmojnë madje, për arsye se dokumentacioni i plotë i atyre dosjeve tashmë duhet jetë i përfunduar. Dhe pjesa e dytë dhe teje të rëndësishme është në lidhe me aplikantin i vjetër apo i ri, sepse kishim informacione të cilët ky lloj çekimi nuk ishte bërë i sakt. Tula thekson se kjo fazë është pika më kryesore e implementimit të skemës së re të ndihmës ekonomike. Është pika më kryesore e implementimit të skemës së re të ndihmës ekonomike. Sepse nëse ne kemi patur raste siç na është dhënë nga drejtoria e përgjithshme, që administratorët në shpejtësi kanë shkruar shuma lekësh në të vjetra, kjo ishte totalisht e gabuar, sepse në të vërtetë duket një detaj shumë i thjeshtë, por në të vërtetë është shumë i rëndësishëm. Dhe të ardhurat e familjarëve që do hidhen, që të plotësohen në atë listë pyetësh, duhet të shënohen në të reja. Nga ana tjetër, Tula kërkon mirë kuptimin e qytetarëve për sa i përket përfundimit të fazës së fundit të skemës së re të ndihmës ekonomike.